Po të mund të merja të mashtruar, të të ngurzoj për shtratin e bardh, t'i vepra nga goje sate, t'a gdhen lule friken tanë. Marzia hajmalis, lajthitja që shpirti t'i je, pa ku fishmarime mësoj se unë jam I vetmi gur që rri pran te. Asë në tokë, asë në qilë, kur t'harrohet qua e ftoht e ujt që në mbulon me djerë se mundjeje, dashuria do t'na bëjt jemi të gjithë. Dhe zdin se mrekulli është fuqia magjike kur vdekjen harrojnë. Flasim për ziqrin, dashurin, shëndetin. Ska libër turt që pluhuri simbolon.